Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse keni filluar të haroni shpejt, kjo recetë e thjeshtë me dy përbërës do ju forcoj kujtesën. Të dy këto përbërës natyral janë fantastik për shëndetin e trurit, zemrën dhe për problemet të tjera shëndetësore. Arrat dhe rozmarina përbëjnë sekretin ideal të vlerave për një zemër të shëndetshme, kocka të forta, shëndet për shkencëtari dhe mbi të gjitha, kujtesë të fortë. Arrat dhe rozmarina janë të pasur me ushqyes. Ato janë një burim i jashtëzakonshëm i antioksidantëve, vitaminave dhe mineraleve. Të dy këta përbërës natyral janë fantastik për shëndetin e trurit. Arrat përmbajnë një zgjidhje të mençur ushqimore, sepse kanë një përqindje të lartë të acideve yndyrore omega 3. Parandalojnë sëmundjet degeneruese të trurit, siç janë sëmundjet e Alzheimerit, skleroza dhe sëmundja Parkinsonit. Arrat dhe rozmarina parandalojnë sëmundjet koronare dhe janë i burimi shkëlqyer i acideve yndyrore mono të pangopura, siç është acidi oleik. Por cilat janë vlerat kurative për shëndetin? Shumë studime kanë treguar se këta ushqyes janë të dobishëm në parandalimin e sëmundjeve të zemrës. Gama e ushqyesve të rëndësishëm të arrave shtrihet edhe te kockat. Acidet yndyrore i bëjnë arrat jashtëzakonshme në rritjen e nivelit të përthithjes së kalciumit nga kockat. Rozmarina ofron një spektër shumë më të mirë të përfitimeve. Kjo barishte është e pasur me hekur, kalcium dhe fiber dietike. Ajo përmban gjithashtu shumë antioksidant. Disa prej përfitimeve shëndetësore të rozmarinës përfshin aftësinë e saj për të forcuar kujtesën, për të përmirësuar humorin, pakësuar inflamacionin, për të zbutur dhimbjen, mbrojtur sistemin imunitar dhe stimulon qarkullimin e gjakut, duke pastruar organizmin. Lufton bakterien dhe infeksionet, parandalon plakjen e parakoshme dhe shëron lëkurën. Receta që ekspertët rekomandojnë përmban arra, rozmarin dhe vaj ulliri, tre superfuqi të shëndetit të mirë, dy filxhan me arra të grira trash, disa deg me rozmarin dhe gjysmë kupe me vaj ulliri. Por si ta përgatisni? Ngrojeni furrën paraprakisht në 180 gradë Celsius. Hidhini arrat në një tepsi mbi të cilën keni shtuar një letër pjekje. Spërkatini me rozmarin, kripë dhe vaj ulliri. Piqini derisa arrat të marrin një ngjyrë kafe të artë dhe të mbahen aty për të paktën 10-15 minuta. Më pas, mund t'i ruani në një enë të mbyllur hermetike dhe t'i ruani në temperaturë ambienti. Duhet të merrni një lugë para çdo vakti për të përmirësuar kujtesën dhe për të mbajtur trurin tuaj të shëndetshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Një kujtesë e fortë varet nga shëndeti dhe vitaliteti i trurit. Edhe në moshë të madhe, truri ka aftësinë të adaptohet dhe të ndryshojë. Kjo aftësi njihet si neuroplasticitet. Janë një sër sugjerime që këshillojnë nga ekspertët të fushave të ndryshme, të cilat ndihmojnë në mbajtjen e shëndetit të trurit, e përrjedhoj edhe për ruajtjen e kujtesës. Moshat e mëdha janë ato që vuajnë më tepër nga problemet e shëndetit mendor, e veçanërisht rënjes së kujtesës. Forma më e mirë për parandalimin e problemeve me kujtesën, sipas ekspertëve të shëndetit publik, është mbajtja e një shëndeti të mirë, që nuk kupton jo vetëm një sistem të dietës të shëndetshme, por edhe një mbajtje nën kontroll të faktorëve që çojnë në dëmtimin e enëve të gjakut që furnizojnë trurin. Shkak për dëmtimin e këtyre enëve mund të bëhet neglizhenca në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme kardiovaskulare, si dhe faktorë të tjerë që nxisin këto sëmundje, siç është diabeti, mbipesha, niveli i lartë i yndyrnave në gjak, përdorimi i tepërt i alkoolit ose i duanit. Specialistët e shëndetit publik thonë se duhet bëhet kujdes ndaj tensionit të lartë të gjakut dhe faktorë të tjerë që rrisin rrezikun për sëmundjet kardiovaskulare, si duampirja, diabeti dhe kolesteroli i lartë, pasi këto të fundit dëmtojnë masivisht enët e gjakut në tru. Ushqehuni shëndetshëm. Ashtu si trupi juaj dhe truri ka nevojë për energjinë e duhur, për një dietë shëndetësore të shëndetshme,
Përshëndetjen e trurit është gjithashtu shumë e rëndësishme, jo vetëm se çfarë konsumoni, por edhe çfarë nuk konsumoni. Sugjerimet e mëposhtme ndikojnë në minimizimin e rrisqeve për demencë dhe fuqizimin e trurit. Konsumoni ushqime që përmbajnë omega 3, fruta dhe perime. Kufizoni kalorit e tepërta, sheqerin dhe yndyrën e keqe. Konsumoni çaj jeshil. Konsumoni verë, por në mënyrë të moderuar. Kryeni aktivitete fizike. Aktiviteti fizik luan në rol gjithashtu, shumë të rëndësishëm, pasi rrit oksidimin në tru dhe minimizon rrisqet për çrregullimet të cilat mund të çojnë në humbjen e kujtesës, siç mund të jenë diabeti ose sëmundjet kardiovaskulare. Ushtrimet fizike të perceptojnë efektet e substancave kimike të dobishme për trurin, si dhe mbrojnë qelizat e trurit. Gjumi mjaftueshëm dhe e qeshura. Gjumi është një faktor tjetër që ndikon në rikuperimin e trurit, ndaj mundohuni të flini sa më shumë. Po ashtu, edhe e qeshura konsiderohet si ndër mjekimet më të mira të trurit. Ndryshe nga emocionet të cilat nxisin zonat të kufizuara të trurit, e qeshura ka ndikim për gjatë gjithë trurit. Kontrolloni stresin. Stresi është armiku më i madh i trurit. Stresi kronik shkatron qelizat e trurit dhe dëmton hipokampusin, pikërisht zonën e trurit, e cila përfshin ruajtjen e kujtesës. Vitamina E mbron funksionet e trurit. Shumë e rëndësishme është edhe ndjekja një diete të shëndetshme, e cila mund të shoqërohet me pak yndyrë, pak kalori, si dhe shtimin e vitaminave dhe kriprave minerale që konsiderohen të rëndësishme për rritjen dhe funksionin e trurit. Sa i përket pretendimit të vitaminave, rezulton se vitamina E konsiderohet si shumë e dobishme për të mbrojtur shëndetin mendor, veçanërisht sëmundjen e Alzheimerit. Kjo pasi vitamina E ka veti të shumë të antioksiduese, të cilat parandalojnë plakjen e trurit. Janë të shumë të personat, sidomos mjekët dhe specialistët e tjerë, që marrin rregullisht një tablet vitamina E me qëllim mbajtjen e funksionit të trurit në nivele optimale. Leximi. Leximi është i rëndësishëm dhe një nga faktorët kryesor që ndihmon në forcimin e kujtesës, pasi mban trurin aktiv. Stimuluesit e trurit si fjalkryqet ose lojrat të tjerë të ngjashme janë një mjet i shkëlqyer në mbajtjen e funksioneve të trurit me kalimin e moshës. Kujtesa na e pasuron jetën. Pa të do të humbismin dhe vazhdimisht çdo mëngjes do të ishte ndryshe. Çdo ditë e ngjarë do të ishte palidhje. As do të mësoni nga e kaluara, as do të bënim plane për të ardhmen. Por nëse dëshironi të ruani gjatë në mendje informacione, duhet të keni kujtesë të fortë dhe afatgjat. Po si mund të arrini këto të dyja? Këshillat e kësaj video do ju vinë në ndihmë. Tregoni interes. Kultivoni interes në një çështje dhe kujtojini vetes arsyet pse duhet të mësosh rreth saj. Siç mund të dish për përvojat, kur i futeni ndonjë gjëje, gjërat të nguliten më thellë në kujtesë. Kushtojeni vëmendje. Në shumicën e rasteve, kujtesa e dobët vjen nga vëmendja e dobët. Tregoni interes edhe kur është e mundur, mbani shënime. Mbajtja e shënimeve, jo vetëm që përdor mendjen tuaj, por ndihmon që ta rishikoni më vonë materialin për të forcuar kujtesën. Përpiquni të kuptoni. Me gjithçka që fitoni, fito kuptueshmëri. Kur nuk e kuptoni një mësim ose koncept, zakonisht nuk e kujton mirë se nuk e njeh fare. Kur e kupton mirë diçka, dallon lidhjen midis pjesëve dhe i ndërthur disa lidhje logjike. Për shembull, në rast se një student i mekanikës e kupton si punon motori, t'i kujtohet mirë ollësit për motorin. Organizoni materialin. Ndajni në grupe konceptet e ngjashme ose idet që lidhen më bashk. Për shembull, një listë ushqimesh mbahet mend më kollaj kur artikujt i ndajmë në grupe. Mishra, zarzavatet, frutat e të tjera. Veç kësaj, ndaj informacionin në pjesë më të vogla dhe jo më shumë se 5. Numrat e telefonit në përgjithësi ndajnë në pjesë që të mbahen mend më lehtë. Së fundi, mund të kesh më të lehtë të bësh listën sipas rendit, mbase sipas rendit alfabetik. Përsërit me Z. Kur e përsërisni me Z atë që dëshironi të kujtoni,
edhe kujtesa juaj do t'jetë më e fortë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.